ce-am uitat? Ce-am uitat? Qelsi Beharit ishim këtu vërnë fundit, shpjegat e një mërkulli, si që ju kërën tumë, bërë 3 javë është marojt, dhe Beharit e shoqa. Behar, një mëgjes, si dukesh? Një mëgjes. Bukur, e? Shumë bukur, da da. Në, da në mërkulli. Zdo qanë dhe shenë, lamë që zdo qanë? Yes. Rëndësi ka që ku qash, qash nga gëzimin se... Në lotë gëzimin, të. Rëndësi ka që qash nga gëzimin. Hajde, amër ti. Hajde, me mësime si shkondi. Habi rrugën, mamit, habi rrugën. Mirë shkondi me mësime, sa mirë. Mirë, pare, sa? Notat, notat, qa notat shumë? 7. 7! Ore, shumë të e zigë, ore. Da më duon, të e bakë shpikë. Në 7, më vla. Hajde, dhe një. Kuru, dhe më. Këtë të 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 Se jemi se duhe rizit, po pëse në këtë e rizit, me gjithë shatën ti pa duhe rizit. Ja, se do me shumë e qështë të shërë. Se baba e nona e meritoj shpi në falës. Kurse ti, gjdo tu që ka një shpi, duhet ta ju se kërkosh me notat mija. Gjdo tu, me notat mija. Kërtove, të vidim pasur të njërës. Të vidim pasur të Ai cupton de ieșit? Me 7 gă. Jumal. 7 cu tar tangul ne trebuie drept, 7 nu se pun drept, dar 10. Ai făcut matematică de cap. Eu aș merit nefet. Eu scorre. Unde voi lua pe? Unde lua pe? Unde lua pe? Më lidhe me një mirë dhe që. Në jetë pa, më në. Se së të mungohë si gjodhe që. Në kërëtarë këtu do fillojmë edhe me urbanizimet. Një pjesë e madhe ka qënë zonë informale, kërësisht të ardhë nga Veriu, gjithë zonë e Lana Bregasit, këshu që tani që po mbarëm dhe themi të shpitë kërësore, njësë do gjadhe me legalizimet, do fillojmë urbanizimin e gjithë të rrugve. Në njerë kanë mbritë shpitë për para se të vi urbanistika e bashkisë, këshu që tani do të mëmbajtë ritme. Në këtë komunitet ne kemi 235 raste, kjo është vetëm loti i parë në 20 ca shpi. Janë të lidhura gjithë komuniteti Lana Bregas, pasaj shkollës FARC, kjo që është një lot me FARC-ën e madhe. Kjo është dokumenti për... Do të afirmosi Behari, për ndorë... Do të afirmosi shti, do e do rëzosh ndryos. A, shë ndurë të sigur të vla. Urdo. I ke lonë vetë ndorë, jo mos i le shpinë. Por është dhe një mënyrë për të ilustruar gjithë ato që thonë ku janë kontratat, ku janë kontratat. Fillimisht vot shtëpia, pastaj vetë ka aktivi marrë në vazhdim. Dhe këtu do të problemi me ato që do marrin në këtë mënyrë. Nëse emociono, do të shi me shtëpi tre. Padi pak emocione që ta, ka të rëzë e grusë. Ne ka kusë në komitone marrin pastaj. Shka të bëjtë? Pak zoni. Padi emocione ku e të rëzë e grusë në shumë. Pak zoni. Jeni mirë. Baqen dhe da regulloni vetë të shia vash a vash. Vash a vash. Kjo përësorja. Mësimet. Mushet të tarë. Mësimet se s'ke gjonë të rezime shtada. Nuk ke asë gjonë të rezime shtada. Të shtia brava do regullohet më, të ndonë. Të të përgjore kom pas njënë, për e në që ka qenë. Behar që ke i butë shumë me qunin.
qënë sa shof? A, është i butë në qunit? Shumë. Është i butë pra shof? Jo, kërkes në gërje i kërkojmë të dyve, se kemi edhe të madhin. A, kemi të madhin. E, pa kemi qënë punë atë, se do të hamë me tjerë. E kemi në punë atë. E shef? Po. E shef ajo ti? Jo. Mami e babi në gjithi jetë në punë. Vlaj në punë, vetëm ti e... Qefin tatë, e qef më të madhë, se të mësosh nuk ka. Ty duket halli madhë, po qefi më i madhë. A, kuptove? E ke nëmë babunsh be arit. Be arit harrova ati mu. Mos harrova be arit. Hajde. Njësë në erë? Kape godën për shgëzuar, po vetëm për të bëj gëzuar. Të më të matë lodhë dhe këtë dhe shë, dhe kjo në gëzuar. Gjalli gëzuar, sukses, gëzuar. Gëzuar. Gëzuar, zërë kënjë në gëzuar. Qa di lumë të di për shtabët? Gëzuar, tamani gëzuar. Gëzuar. Të maqëm në të gëzuar. Gëzuar, në shka pasë. Behar, dhe paqë behar për jetë. Kujtaj në sambarum gjithë pilotat të kë Sami Frashvi. Kështu që tani fillojmë me themele. Është bërë gjithë pilotimi zonës. Jam mërzit që ka tam pas kuqanë, si ishën pref që ndëshkon të shkolla atje. Që dëshë seronim që ishte gjitha pjesë asaj të lovisë që ndodhë të dojnë. Se i këshin mënduar të e shkën në shkollën pas kuqanë? Ne patëm dhe nga prindit e Sami Frashe që peticion që mos shkoj shkollën pas kuqanë. Në më thënë një politikan mund thot një idiotësi dhe merë në qafë një komunitet të. Po tani mbaru pilotat edhe me mbarimin e pilotave mbaroj dhe ajo varja ke kanxalet e Samiut nga politikanët që në lejnë të punojnë brigadire. Edhe ato i them, që ose ambicia është të bëjë një brigadir bashki, ne kemi vënd për punë. Të tyre deputetve. Jo, të kanë të edhe në ka vënd për inspektorat. Në e qëtë i marrë dhe brigadir. Ndërko, filloj me Katarin dhe të gush për Adecin, që është një shkoll tjetër në kombinat, që është edhe i komunitet të fillon. Barun gara të këmë, javën tjetër kalon për këmëja nga ju për shpronësimin, që të fillojmë dhe aty si tek Pesmaj. Pesmaj po ecën? Po ecën. Kemi pas një disnivel, kështu që jemi duke punuar për atë disnivelin 2 metra, kemi riazhërnuar rrjetin e rrugëve, që të ketë një lidhje të natyrshme. Kur zbret kjo shkolla Ardian Klosi ka një si pendent. Kështu që ne do shtojmë atë investimin e rilevimit edhe të mbushjes, që të ketë në tjetër nivel me bregun e lumit. Ndërkohë që gjithë banorët që ajo tani është në tokë shtetë, po dhe gjithë banorët që preken, si në kombinat, si në Pesmaj, do trajtohen gjithashtu me banesë, pra nuk do jetë askush më keqë se qishtë. Si ata që do më tunga tërmeti, si ata që mund të kënë zaptu i tokë shtetë, po prap do marrë një banesë aty. Po ideja është njëre e mirë dhe të urbanizohet ajo zonë. Dhe mos jetë një konvikt vetëm për ata të tërmetit, po tjetë realisht një lagje që akomodon dhe ata që tashmë janë egzistus. Për shembull, ja rasti konkret, për ilustrim. Ju ishit tu para 2-3 javësh. Ajo çadër atje nuk ishte. Është një familje që ka ardhur nga Kuksi para 3 ditësh. Tanë sigurisht ne duhet bëjmë një balancë midis mirëkuptimit dhe solidaritetit një familje që është shpëngur, po edhe të urbanizimit për të mos ndërtuar pa leje mbas çadrës ku ka filluar tentativa për zokun. Kjo që na duhet t'japim këtë mesazh që rrumpalla nuk vazhdon më. Ne do bëjmë urbanizim, por do t'i bëjmë me rregulla dhe me leje dhe unë kuptoj që magnetizimi për të lënë provincat dhe për të ardhur në Tiranë shumë i madh, ka shumë gravitet Tirana, po duhet ta bëjmë në një mënyrë të kontrolluar, se ndryshe nuk e mbajmë dot të ritëm. I dashur, të uroj çdo të mirë, Shumë faleminderit. Faleminderit shumë mirë për ju. Vazhdoni shpinë, jeni mirë, me shëndet, me shuna. King. Do bëra pak presion që në njësë, po, presion pozitiv. Kujtimi do të një mëjë pak edhe me mobilit, sepse jo të gjitha mobilit kanë bjetë për një vitë. Të janë punë kujtimi pastaj, i bërë kujtimi të gjithmonë. Gjithë mjetë, si javim më dorën të dini vete, si që është. Da, rovë, që falenderit, të rrë me kujtimi të kanë mjetë. Të vazhdim dhe në fakë. Vitaf.